Mirëmbrëma të dashur shikues të 21 grad. Uroj ta keni pasur një të shtunë të këndshme deri në këto momente. Deri në 20:30 ku është termini jon i të shtunës në 21 grad. Sepse siç e dini neve të tjera jemi në terminin e rregullt të 21:30. Mirë po në weekend, po lëvizim një orë para, faleminderit sot dhe kemi kohën pa shi, e uroj të jetë 21 grad ashtu siç e kemi edhe emisionin. Edhe sot ne do të jemi bashkë me miqtë tonë misafir e me më të dashurit e juaj, të cilët do të ndajnë shumë çka prej rëndësive nga jeta e tyre, qoftë personale, qoftë ajo profesionale. Dhe do të kemi edhe materiale nga aktualitetet ndryshme që po ndodhen në kryeqytet edhe në qytete tjera të Kosovës, por duke mos lënë anash as intervistat dhe materialet që na sjellin kolegët tanë nga televizioni 21 në Maqedoni, e që kësaj herë kemi një intervistë me një tenisër, por për gjithë aktorin do të flasim dalë nga dalë deri në fund të emisionit deri në orën 22. Thashtë ne kemi të ftuar miq tonë shumë të mirë, por që janë edhe të dashurit e juaj, me qenë se i doni shumë, i përcjellni, i përkrahni në për projektet e tyre, e njëra prej emrave më të dashur të skenës muzikore shqiptare, pa dyshim, që është edhe Teuta Selimi, e cila është sonte me neve. Dashur, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, Vlerona. Faleminderit shumë që je këtu, edhe që përmes emisionit tonë me informu pak edhe shikus të 21 grad që të televizionit njëse një se qka ka tre prej teje. Një falenderoj mas pari për ftesën, edhe kemi me bisedu pak rrëtë projekteve të fundit edhe që është edhe vetë natyra emisionit pak mua bet me ty. Mua bet, taman, na e di që s'kemi me pas problem, biles ko me pas nevoj për ndihmën e regjisën të regu për orë, se saher kom biseda me misafirë që leti kom edhe Mikesh, asë di me undalë të bu mua, shtu që jo me bindën që edhe sot në dashkëm barun të shërbeva me Pepsi, po i hapë edhe vetës një. Ta kemi këtu në rast freskije me qenë se kemi edhe me këtë emisionit, edhe hohen edhe birën Elbar. Po në veqë e kom? Ty ta kom hapë, që që gëzuar. Gëzuar, e për të mirë i zhollat nashkoj. Qa ka tre, Teuta? A je mirë me shëndet? A ju ka rëndësikë të si pikëpare? Po, shëqër zotit mirë jam me shëndet, e gëzoj një e shëndet plot. Oshë dhe më thonë edhe fatë mirësi që jam shëndet, se nga njerë edhe pëse mundohësh me ushqy ndoshta mire, me flajt mire, me jetu kështu një jetë qetë, nuk është se gjithë mund përcjellë edhe një fatë i mirë me qenë shëndoshe mirë, po që fatë mirësisht jam të një vetën shumë mirë në topë. Fatë mirësisht të ti e mirë dhe njerëzit për atë teje, familia jote jonë krejtë në regullë. Sa po jeni këthy për një pushimi, nëse kësha mujtë me qujtë pushim, po një pushim kështu t'improvizum për qujtë me qenë se më tha me nëzi keni gjithë që ato dita. Po një 4 dita i bënëm kështu bashkën mes, pasi që të e di duman faktin që nuk jetoj këto është pak e pështirë, me mujtë me aranxhu edhe kone pushimit edhe gjitha, kështu që i patëm pak dit lira me shfrydzu rasen me najtë pak me djemët, me familje, me burë. U knaqëm, kënë pak dit, po besoj që mi aftun. Ku ishte përzidhja që e bënët për pushime? Në Shqipëri. Në Shqipëri, bregdetit shqiptarë. Pres ne kështu prej bregdetit shqiptarë. Nuk e di, jemi do mi aftë knaqëm, nuk është, do të thotë që e boj për diqka ekstra, pësë është dëmonë vetëm bregdeti jonë, mirë për me të vërtet, gjithmonë më ka pëlqy, dëmonë prej kur kam qenë e vogël, gjithmonë kemi shku me familjen e për ullqene, kutadine, për tonë ato vendet tjera. Kështë që është me të vërtet një vend, Shqipëria dhe më barë, dëmonë kushtrinë shqiptartë, është një vend që javlinë gjithë se se të vizitohet. Unë e vrejta dhe vetë atje sa ishim ato ditë që patë edhe shumë turistat huj, ndigjojsh ato folë, kështu loj gjuft huja dhe sigurisht janë edhe ata kurioz me pa Shqiprinë e bukur. Dhe sigurisht neve nga bërë me undimirë që ajo kur i shohem njerës të i vendë. Gjithë se se të botë zemra malë. Qëka i kishe dhonë Shqipërisë që e ka Kosova? Si me thonë mirë, po ne kemi qita pak ma mirë. Nuk e di, unë ndoshta
tashti nuk po du me fol qushtrijet geografikisht dhe diçka se para atë nëse dalim aty Shqipëria na mund gjithë ta. Ato e dim, prin me tete, prin me pasi. Mirë po mu pëlqen du me thonë një këtë shoqënorë që e gëzojmë na në Kosovë. Ndoshta përshkak se kem qëndru shumë vite ndarë për njëri tjetërit, nuk është që gjithë shka do me thonë ka humbë. U këptoni, kemi rujt një identitet tonin, kështu si popull kosovar që jemi. Edhe, mund pëlqen ai kodi që i kemë, do me thonë, se si miremi vesh me njerëz dhe mikpritja kosovare, sa qëshnushëm jemi dhe sa mirë i akseptomi, do me thonë, gjithë njerëz të huj që vinë këto. Besoj që të gjitha ata që kanë ardhë këtu dhe me na ndihmu pas lufte, e ndihmë vetën mjaftë mirë në Kosovë. Përshkak se një njerëz dëmonë që prej se kanë ardhë, atërë rinë të e vazhdu. Halo, duke ishtu kështë dhe 6 muje dhe e sho që ju pëlqenë Kosova mikpritja. Jo që Shqipëria nuk e kanë, po unë e vlerësoj Kosovën për mikpritje. I duhet edhe pak ma shumë punë. Gjithsesi. Teuta, na e dim që ti bashkë me familjen jetë në Zvicër, edhe pëse ndështëta për shikusit mundet mos me qenë një fakt që e vrejnë shpesh, sepse nuk mundon asë në për gjirimet ndryshme, asë nuk je ajo që pauzën një kod gjatë në për kong të reja. Gjithmonë mundohesh me i nejtë gati? Mundona me nejtë gati... So e qëtirë është vështirën? Jo, me thonë drejten, nuk është për mu e vështirë, për arsye se jetoj me këtë tempo prej fillimit që kam shku atje. Edhe ndoshta bashkë kjo ideja që une nuk jam shkau pas njerë prej Kosovës, as njerë atë që e ku me ndu, ajo më ka shtyja dhe me qëndru ka shumë vite në Zvicër, se sikur ta kisha ditë që do të bashin ka që shumë vjetë në ndërku, të bonë fjalla është prej vitit 97, kur kam shku në atje, nuk e dija kisha shku, të bonë fillimisht, kështu që ajo energjia që e marë këto pozitiviteti që e marë, shoqnin që e kemë këto, që e cik e ma përpara që është knaqme dhe sa mirë kaluim bashk, ajo është, të bonë pikrisht ajo është që më banë mu mi shtyja dhe ata mujtë tjerë që qëndroj atje, kështu që për mu është knaqësie veçantë që këthena dhe gjithmonë këthena edhe me freste dhe me lumë të nëse për para. Për çka ime se mas shumë të e lumë tërë që një pjesë të jetës gjatë vitit e kalonë në Zvicër? Po më ndonë që kam pëlqenë? Po. Atje. Paj, mi anisë me folë për Zvicërën, du të me bënë emision të veçatë. E di që ko, ko që atë benefite e tesë atje? Oshtë... Nuk e din, do është atë gjitha ta njerët që jetojnë jashtë, të mënë diasporë, se cili lafdron vendin e vetë, aty ku jetën. Mirë po me të vërtet, Zvicra kështu të është e dalume. Unë, mua është të spaku të mdukët, që është e dalume si shtetë. Oshë dhe më thonë një shtetë mjaftë social, me plotë beneficione që të ti për para. Mandej është i një shtetë, dhe mënë që gëzën demokraci direkte. Do të thotë, gjithmonë ki qasje direkte në për institucione, dëmonë vlenë, thjeshtë fjalla jote si qytetarë i Zvicrës, që që më pëlqenë, ajo se endinë vetën edhe ti ta manë pjesë të ati shtetit bukur, të pastër, që funksionën gjithë shka dhe nuk jalojnë asë gjërasit. Kur të gjënë, me qenë se ardhjet e tua në Kosovë janë shpeshta dhe edhe për mes telefonit, ashtë lojmeve, shumë shpejt arrinë lojme, qoftë mira, qoftë këshia, arrinë të së cili prej nesh. Edhe kur dëgjën raste të hidhura fatkecësht, qoftë në sistemin e arsimit, Kosovë për fmit, qoftë ato atë shëndecis, atë unë i herë, qështësion atë që fmit t'i kom... Tash bashkë që cekë, kema kujtuve një emision të mëngjesit, ka qenë pikrysht të jo në emision, po emisioni mëngjesit ka qenë, tash nuk më kujtu të emri, po më duket ka qenë edukatore, edhe ndëgjova kështu nga kureshtja krejt emisionin për arsye se ke një temë mjaftë e qëllume, ku folën për shambull për salat e edukatës fizike, cilat fatë këtësisht që ndrojnë të mbyllura vetëm për paralelet e larta, për fëmi dëmëllon që ishin matë vegjel, edukatën fizike e zhvillojnë në klasë, ose jashtë ambienteve të shkollës. Për shambull, është një fatë këtësie madhe, mos t'i hi feli tash me full për arsim, do shta mu nukum t'akon, po si prend, më t'akon me u brengos. Si prend, që t'akon me full. Po, kështu që
merr mjaft keq kur tregoj edukatorja për shembull që në temperaturat larta dalin fëmijët edhe lozin jashtë ose temperaturat të ftofta që shden Kosova me marr ka një herë shumë ftoft. E për shembull është fatkeqësi salla edukatës fizike me qellu dëmon ekziston edhe nuk shfrytëzohet, është e mbyllur veç nuk hipet në shfrytëzim për ato paralele dëmon që janë më të vegjël. Në raste si kjo je me fatë edhe djem që kanë mundësi mendoj që jam me fat për arsye se sistemi arsimor atje krijon mjaft mundësi për fëmijë. Mirë po prapë se prapë gjithmonë them se në fund fundit nuk është me rëndësi një person se ku linde, ku rritet e ku zhvillohet, për arsye se ja sot, ja kur, ka dëmonë mjaft mënyra për me u informu, kështu që nëse ka një person interesin për me u zhvillu edhe me qenë ambicioz, me që vetën ma për para, ka mjaft mundësi edhe Kosovat mdhaja. Ta shpesha dëmonë që po i dërgojnë edhe universitetet e ndryshme jashtë, edhe për mu për një me është një gjo shumë e mirë për Kosovën, për shkak se këthen me një përvoj tre prej shteteve tjera këto, e shojnë atë dalimin ku jem nasi Kosovë, ku jonë ata, atje dhe ndoshta me pru diqka të mirë prej atje këto. Okej, se unë dërgjith kjo pjesa jetesës në Zvicër edhe e zgjota pak ma tepër, po t'i këthehemi pak muzikës, asaj cilën i ke bo për veti shikuset me zonin të ndë dhe me kongët e tuja shumë bukra që vazhdo në najsil ta që so vite. Disa prej cilave unë so heringoj më qojnë për pjesë të ndryshme tjetës time e që sigurisht kjo është edhe qëlimi i një kanktari. Falim dire shumë, nuk jem su prej teje, më të thonë drejtër, më të thonë që se nuk su me najtë në tjera ambijet, dhe tash më vjen pak interesant që po më thukë shto. Jo, kongë të tuaj, kom shumë për shefi. Falim dire shumë. Dhe zdipë se sta pas në atonë ma herët, po i kom tash. Duhet edhe publikisht me drejku. Faleminderit shumë, për mu është kënaqësi e veçantë që edhe një mike jam ja ndëgjon këngët e mia, edhe shpresoj në për veti mundona gjithmonë kur del një këngë në treg, së pari të pëlqejë si projekt. Për mu është gjithmonë pjesa më e rëndësishme e karierës time është që projekti do më thonë thjesht ja vlej kur lansohet në treg. Cilën e konsideron këngën që t'ka dhonë mas shumë t'i fatë edhe t'ka e ka formu paka shumë të utën kush është sënë? Paj, ndoshta gjithë këtyre viteve që jam në këtë karierë, kam lëndësu bukur shumë kështu zhondret ndryshme, kështu që kisha me thonë me plët drejtë që ndoshta se cila kongë nga pak, më ka bo me sfidu vetën edhe me provu vetën, ndoshta me një stil të ri, me provu ndoshta a pëlqejet prej publikut edhe sa më flenë mu, sa e pëlqejnë publiku, më ndej edhe pëse u pëlqyj prap ndoshta kom bëhë diqka tjetë. Po prap se prap më s'ty përmendit gjitha ato kongë që i kam bëhë, mirë po unë e kisha vequ kongën që njerëzit halu e kujtojnë është konga që ka podojme, cilë ashtë lancu shumë e shumë vite dhe më thonë për para, me sa më kujtojt më do këtë dikun vitin 2003, edhe, do më thonë, kur të logaritë shka shumë vite, po ndoshta në atë kohë jem konë pak para kohës, për arsye se në atë kohës ka pas, do më thonë, ka shumë mjetë e sociale. Si kena pas as Instagram, jo, s'ka pas Facebook, s'ka pas as YouTube, s'ka pas as YouTube, atëherë, kështu që kongë që u pëlqy mjaftë mirë, po kam be, do më thonë, më ndëgju për publikën tërë kosovarë. Edhe ko qa fjali e kuptim të, qka po dojmë na po bojmë, qka s'po dojmë na s'po bojmë. Qka s'po dojmë. Qka s'po dojmë na po bojmë, e qka s'po dojmë na po bojmë, e qka s'po dojmë na zbojmë. Qerezia, kujtjesët pak me i posë një pripjet, ka marë mali me ndëgju. Apo i rikujtojmë këto në përmranjet e tua? Valla, nuk e di, kondë është ta dison vite që nuk e kam këndu. Zoni, meritëm jena hipnotizu, se zdo që që ka njën prav do të vdes, edhe ne se kem shumë dhe, qka po dojnë në po dojnë, e qka dojnë në zbojnë, edhe ku vjen qina të mojnë. Mire pas në posë. Pas kësoj ka dhe shumë e shumë kënë këtjera që
sa për të shohen si që kjo që tashur e di për bandja, e di që i den edhe krejt publiku, miqët e mije, plët e plët kong tjera. Së fundmi, edhe përmende edhe te që kjo ma e bukra që unë kisha me vequtet të uta është që mundesh me dëgju në dosëm, mundesh me dëgju me një klab kongën e soj, mundesh me po në bashkëpunim me një reper, dhe më thonë, edhe në cilën do pjesë që të futet të uta nuk është habit, ishush ambientohesh ose hynë në qatë zhonër cilin e kënon. A është kjo pjesë e talentit të ndë, apo me pak vështirësi i mrinë gjitha? Nuk e di, ndoshta prej faktit që vetë, dhe mënë prej fmi kam dëgju muzikë shumë. Edhe gjithmonë jam mundu me imitue, kom valzu shumë, dërisa i kom tranu krejt të familjes aty të këndu, loj kongë, dhe mënë gjitha ato që kanë qenë atë ko, jam mundu për veti me i këndu edhe ndoshta thjesht nuk është vetëm, kisha me thonë, pjesë e talentit. Mirë po, thjesht më ka pëlqyë qatë shumë, që ndoshta edhe kom gdhend vetën artistikisht, edhe për mu me kalimin e kohës është bo vetën atyrshme, përshka këse më ka pëlqyë shumë edhe tashtë dhe mahirët, mu vetë mjafton një kongë më pëlqyë, ma ndej nuk e kam pështirë, dhe më thonë, me kënu, me interpretu. E së fundmi, ne ke sill një kongë një bashkëpunim me Milutin, i njohun me emrin artistik Big M. Po. Ta është të diri sa pëmësojmi kur pëndronë. Po, që do mos kur ka vite që i nje, njerë si kur e të në e në gjujte, po. Konga Paranoja, një kongë shumë e bukur, edhe një videoklip po ashtu të aman veror, në cilin edhe ti përduk është bukur, se Milutit s'pa në vojë me dhonë, komplimente të pëmjen, të mashkull, pak i këshyrin. Pak i këshyrin mashkull, ta, sot për këshyrin pak ma shumë duket mashkull se femrat. Po tua, ku ju i shala, ju i shala, s'kena më rritin që atë pik. Sa i knojshën ti me komplet dhe ristash të shka shku Paranoja? Jam mjaft e knaqshme për arsye se veç jem ofër 1 milionshit. Kështu që të e pas parasysh sa kongjen lansu. Milionshit real për folim. Po, milionshit real. Po dhejëm në natë 3 ore për bërë. Milionshit real gjithsesi për arsye se të e pas parasysh dëmonë sa kongët kanë dollë në treg këto dit. Ndoshta kanë dollë që kanë dollë 3-4 kongë mrena ditës. Kështu që ju falenderuna për zemërsesht gjithë fansave dhe gjithë atyre që mdjekin edhe atyre që ndjekin kuptot edhe Milutin. Keni pas të qëri ma herët? Po, me Milutin njife me ma shumë ka qenë shok i vlaut, po normalisht të rritë në Prishtinë krejtë shok të vlautin, konë një kësështë dhe shok të mi, përshka këse jemi kështu si generatë ofër. Edhe agrune gjithmonë ka nejtë, do më thonë, edhe ju ka një për reperave të parën në Kosovë, kështu që kretë këta i ka pasë shokë. Halo bile pakon repera, shumisën prej tyre, i kemi njëftë prej lagjës e prej kuta dion. Kështu që kuptohë që është një bashkën e majletë kërë një një person para prakeshtë. Edhe kongën të kujtja besut, a ishte veqe gatshme që të propozut prej Milutit? Po, ka qenë ftesë prej Milutit. Konga është në aranxhu këto në Prishtinë, të Qekiqit, që në falëndërej pa mos, është një djallë me të vërtetë shumë i talentumë, po ka pasë persona tjerë, dhe mund që jenë angazhurët kësoj konge, cilve i falëndëruna pa mos. Ku u gjiru klipi? Klipin e kemi në qizu. E të gjova diku një histori me një televizion tjetër, nuk e di, Milutit e tregoj një histori, për shumë shkurt, këshën pasë një shka ndrimet datave, nuk e di qka, nështë e këmë kuptu gabim? Po me ndonë datën kërë e kemi caktu, po, ka pas dhe ma një 3-4 ditë për para me inqizu, mirë po nuk mujtë me organizu punën dhe ma dhe me shkua atje, edhe e lam kërë organizu më krejt ekipin, dhe e shtymë, dhe ma ashtu kështu nuk e shumë me rëndësi për pak ditë, ishte në pyti, dhe ndoshta 3-4 ditë maksimume dhe... A stresove shumë kër i ki këto gjërime dhe e videoklipet? Jo, nuk e di, interesant. Nuk stresove na përshka këse, së do mos kër i njoh njerëzit edhe e shod, do me thonë, e di që ka prejtë prej meje edhaj, se një pak më shumë ma herët, kështu që thjesht nuk e di, ndoshta kam një besim ndaj kolegëve të mi, ndaj njerëzve që ponujmë ropa kamerave, ndaj krejt stafit,
për arsye se janë bërë shumë vite që punojnë edhe kanë bërë një përvojë bukur të madhe, kështu që unë veç e lanë dorën e tyne dhe deri sot nuk jam do asë njëre pa knaqëm. Okay. Kjo është shumë mirë kur njerës për atë vetës ose ata me cilët punon janë profesionista dhe s'ki nevoj më brengosë për kushtë gjithë. Po dhe gjithë se sile ka të sile, gjithmonë është ma mirë mësë me po stres. Po. Se unë nuk e di për veti, kur ka një person stres, më duket që sot sa ma shumë që mundosh me u duk bukure, me u përshtat rastit, kongës, e gjithë shka rezaton, veç shkon ma poshtë që pëtu, nuk del mirë ajo. Kështu që ma mirë është ka njerë me pas besim edhe milion tjerëve. Milion tjerëve, domo. Nuk më varet gjithmonë gjithçka prej neve. A ka me qenë paranoja deri në fund verës, ka nga fundit, a në shta e kje dhe nëjë surpriz tjetër? Jo, nuk kam do një kong tjetër tash, momentalisht, po jam të prit, domo në për materialet reja, tash shofim e bëjmë. Nuk ka diçka konkrete, mirë po besoj që sigurisht në vjeshtë do të lansoj prapë këngë të ri. I përmendëm më herët fëmijtë, me cilët keni shfrytzu pak këto ditët e pushimit, po unë po besoj që prej ditës nesër me deri në fund gushtit kanë pas shumë pak orë që kanë me qëndrua për teje. Jo mësu, sigurisht se ka vite që ndodhë kjo, po apo shkën të u vështirësu për ty, ose për ata, për shkakt moshës, kur ata shkën të u rritë, apo? Jo, për mu nuk është e vështirë, dhe më për pas asaj, dhe më thonë që aty në orëve që ndrojmë kështu largë, dhe më fizikisht njënit tjetërit. Ndoshta për shkak se janë me një mosh halot hershme, nuk është që frigona se ku do të shkojnë, ose qka do të bojnë, për arsuje se janë gjithmonë me gjyshet e tyre, cilja vi felendiruna pa mos, është gjithmonë her njona tjetra të të onë. Edhe e ndi vetën shumë mirë, për shkak se janë dorët sigurët, e di që rriten me gjithat mirat, fund-fundit gjithë kjo mundim që e bëj dhe për ta. Sigurisht. Sigurisht se një ditë kur të rriten dhe tjene dhe mirë njës që mami vetë ka ponu. Thjesht i frigona moshës kër ata do të bëhen të nejgjera, edhe nga njerë kër në digjoj që qëfar në gjithë dëmon me të nejgjera atjerë, që binë me një shoshnit keqe ose diqka e tilë, ndoshta pak është për mu brengosë për një nonë, mirë po prapë se prapë me ndojë se ndoshta me fatë mirë, edhe ata do të rritën mirë. Edhe sigurisht me kujdesin tëndë edhe... Po sigurisht do të me jau instalu kështu një app, në iPhone me ditë ku janë, qështu pak me fatë, pak me teknologji edhe... Edhe mësë me pasë mundë t'i kam e ikë. Sigurisht shikusit për drisa i përmende gjyshet e fëmive, kam pyte e burin, po unë e pyte rekoj që burin e ka që të mund ku të së shkon të uta mbropa. Po, burin e kam edhe menager, për ndryshe edhe është muzikant. Gjatë kohës verës jemi tonë kohën bashkë të bë muzikë, tash edhe ati i falendëruna pa mos, përshka këse angazhohet shumë rrëth meje, edhe mundohet me botë pa mundurën për mu, edhe qa me bo, është bo pjesë, dhe më thonë edhe e punës që e bëj. Disa prej qifteve që janë të dytë në të njëtën sferë, ose të njëtën profesion, disa i dëgjoj që thojnë po shumë a letë, disa thënë shumë a fështirë se të buhët dikur si kolege, nuk mund është edhe me dalu prej kolegëve tje. Unë këtë rast këm po asfat, përshka këse edhe ajë vetë është muzikant, kështu që edhe një propozim, dështë e ju kështë adhon pionës temë me gjithë mund aty në përshamëll që janë showbiz, me gjithë spoku një partner tjetës, diçka që kanë bojnë me showbizin, përshka këse është shumë ma e letë, do më në mirë kuptimi në dërsjellë për të dy palë. Se si kurse të ishin marë ata me një branç tjetër, me një profesion tjetër, ndështë ta i shkon e fështirë pak me kuptu gjithë mund, se me të vërtet është ka njerë dhe punë që delë për të kuptimin, e dinë edhe vetë pas që punën me sa shumë du të me toleru edhe me anashkallu, edhe sa shumë e kërkon energji, kështu që vetëm a i du më thonë që është në këtë branç paka shumë, a i e kupton edhe të qëndron ofër. Në cilat janë arsyet ma të shpesht aku të uta me patin pak atarohen ose nërvozohen? A jonë fmit pytje, a jonë vënesat, që zakonisht jonë të femna me ma të shpeshta, a është shopingu? Ma, jo. Qka është?
me thonë drejten, tash që e përmene shoppingun, ka pas vite, do më që më ka duru shumë, në për shopping. Tash i ka që durt. Tash i ka që durt, bile tash adhen po ma kalon mu, tash unë e po dalë, dikon pepini kafe, se jem ljo. Po pritoj, kështu shkaj me bleve shpe i zorit, me thonë drejten. Adhen vësh këshyri që a thu, a kom e shku qëto, kom e shku qëto, e më vjë një qësë, një qësë, një qësë, qështu, diqka. Munona kështu me kompletu vetër mës me pas mangu diqka, mës me thonë kur din shpe, këm pas mundësi me marë dhe pëse se mërësha, se pas ka pas më vyjt, e tash t'i këj ka hikë shtu shopingët, e unë e kemi ndru pak rolin momentalisht, e momentet kër unë e këj kështu pak nga të rovi, është vetëm puna e fëmive. Besoj që dhe këtë qifte tjera e kanë, njëri tolerant, tjetëri, kjo është gjithë polici keq, polici mirë. Cila jeti? Unë jam herë mira, herë keqja, herë pëse di, as vetë. Ka një herë kësaj më ndihmu, ka një herë enziti, të këndër të në kështu që. Sigurisht që për fëmitë, shofe edhe vetë qiftët, kjo është një prej arsye ma të shpeshta, ju atë thash dhe noje, ju më si bërtit, ju ashtu, ju ashtu. A thash më si jep me hongër, se veç e ko prej lasdrimit, zdo në me hongër këto, dhe në hongër këto. Më si jep, se kur të në tuat s'ka qare, e si sani jo unë tu, a peshe, pëse s'pe lut, si sani. Po këshillat për muzikën, duke marë pra syrë që është muzikant edhe dinë shumë kovesh për muzikën. Për muzikë është. Cilja që ndoni ma shperë, shambull, kur e mani një kongë të rejë që halos këni vendosa me realizu edhe ako me dollë. Kujti del ma shperë që është kongë e mirë? Për muzikë, patri është ma shumë rigorazë. Nuk e di, e ka shumë shtirë, dhe mon, gjithë mund gjenë di që ka me thonë për një kongë. Ose përgjësi, për gjithë që ka nuk e di është mjaft jash për shme thonë për zgjedhjën e materialeve. Ndërka qëne, me kalimin e kohës, këm kryu e pak një vesh, ma të gjonë për muzikën, ma universal, edhe i shok krejtë sanët ndryshe, përshka këse e di, dhe me thonë, ndoshta jo ma mirë saj, po ndoshta e di se për momentin një kongë e caktu me adheza po jo. Kështu që i kam dollë, dhe me thonë që unë jëmë konë, këmë thonë, filon konga, sigurisht këmë ju pëlqy publikot, a i ka thonë nuk ma mërmendja, edhe kam dollë që shkëmë thonë unë. Kam dollë për shemblë që dhaj ka pos besim të madhë me një kongë tjetër, e unë prej filimit ndoshta adinë dhe që, po, e prap kam dollë ndoshta e konë, ndërta e kështu. Hyna në Instagramin tënë, me qenë se tash nuk shkon ditë që naj kush prej neve, nuk hynë Instagramin një mumi. Ja ka njësë dhe më nga denu Instagramin, kështu të këshyrë, a i kem ri ordë si djedin, më tregu kështë e vënu pak edhe. Kenajt shumë më sretat. Edhe në Instagramin tënë kujdesesh, tash nuk pëdi a është e qëllemshme, apo ndodhë rasesht, po kujdesesh me pas risi, me postu fotografi, vendet ndryshme, me tregu edhe për muzikën, me ndoha momente edhe prej pushimeve pak, edhe prej muzikës, kuptohet. Se ka më mund të ashtë qëtu iPhone-in me pull për një fotografi. Që une, për cilën? Cilën, cilën dush. Për shtu atë fundit prej gjirimeve, që përduk është ekstremisht bukur. Falimderit. Edhe përduk është si 20 vjeqare. Falimderit. Dhe, të qaqie, 23, po. Po, po, pse, nuk e dija, ka thonë dikush që i ka ma shumë. Jo, jo. A, diqka, edhe puna mu është deshta me cek, diqka se krejt po menojnë, a vëdhen që ku me ditë ndoshta qëfar dalimit mu është ki me krejt këta kolegët e mi, që janë dëmonë duke ponu momentalisht, a vëdhen. Po, kështu me mosh nuk qëndrujnë, a dhe shumë largë me krejt këta që janë të ponu besa me pletë repera, kështu që. Po, se repera atë fëmita e kanë ka, kanë hypë të 30 që të nalë. Të 40 që që besa. Të 40 që po. Por nuk ka kur gjotë keqe. Përshkak se muzika nuk një kufi, do më thonë, na si Kosovë nuk do të më krasu me njën i tjetërin. Përshkak se muzika shqiptare pëlqet në krejt botën, edhe i shetë do më thonë artistat botënor që bojnë edhe një mosh. Mosh është veçnumë, sidomos për një gru si ti, një non si ti që nuk e njën heq vjetë sa përshkoj, vazhdojnë me qenë formë. Edhe me pamjet bukur, edhe me kogja stelë, se këpëtash edhe të t'i këshyre alo ma shumë. Po, është të vërtet, ka pas qatë shumë komente që jem duke re, edhe ndështë apse u konë edhe dita e mirë, edhe në gjyrat e bukra që jem duke. Së fund me, për shë fotografi prej Venecias,
të Italisë, keni qenë për qef, apo ka pas në i punkto? Jo, kem shku për Shopping, në Itali shkoj shumë shpesh, përshka këse më pëlqen Italia shumë. Edhe që so vite që shkoj, edhe asë njerës kam qenë në Venedik, kështu që vendosa kësoj here, edhe nuk ish shumë largë prej ati vendit ku pata nisë me shku me në fakt me bo Shopping. Kështu që i ndom një dy ditë për me shkua atje dhe me të vërtit më kalon për shtypje shumë të mëdhaja, edhe pse krejt e njuhim, do me thonë, prej televizionet e prej postimeve, ndryshme, po, prej filmave, prej gjithçka. Mirë po, më ka pëlqyu të jetë mase, të fillu prej arkitekturës, shumë të veçantë, një vend që nëse ka njëri mundësi, do të gjithsesi me vizitu për shkak se ja vlenë. Dy ditë, një ditë. Unë nuk kam pas kodë, më se nave shku më në mëramje. Më rritë me hongër një darë, këdhe më ndejt gjatë ditës. Bilet gjatë ditës ecëm kështot në kam, përshka këse do isha krejt kanalin me vizitu në kam edhe me pak kështot ma mirë. Më ndejt mërëm edhe anijen pak me këqyrë dhe prej këndvështrimi tjetër. Një vend me dëvërtet shumë i bukur. Kër jemi të Shopingu, për mes fotove, mundu me vrejt që të u tako a kogja marka të njohra e të shtrajta në garderobën e saj. A i heqë këtu e dhonun, a i ki fiksem, si disa prej kolegeve mikesheve tona që i njohem? Paj si kur gjitha femrat, fiksem i kam qontat edhe këpucët, që nuk e di, me dëvërtet, qantat, dhe më thonë, që janë firmato, se këpuc janë firmato, është një knacije veçantë, përshkak se nuk janë rasisht edhe firmë, e ndinë vetën mirë, dhe më thonë, ta është knacije me pasi asesuar tonën. Mirë posa i përket garderobës në përgjithsi, nuk është se jam gjithsesi, dhe më me qenë me një marke caktume, muj me blje dhe gjona tjera nëse më pëlqenë nuk është... Ju të mësë dëshmëresht du të me qenë firë? Ju të mësë dëshmëresht, ju. Cila është durata ma e shtrajtë që të ka bo Patri? Patri, durata ma e shtrajtë është kjo unaza këta. Unaza? Po. Shumë e bukur. Këtu në Prishtinë ma ka bli. Diamanta, qka është? Po, me diamanta është. Ma ka marrë këtu të Fisi Gold. Shumë e bukur. Është një prej unazave, do mund që e boj mas shumë të. Përshka këse më pëlqenë, është e vogël. Edhe i keni ripërtri ato të besës, martesës, dhe tash me këtu. Ato nuk i kemi boj të heqë. Fillimisht, nuk e di pse. Ndështë edhe, pati nuk e ka boj të di pse, ja bëj halal, përshka këse... I ka pengu. Si baterist i ka pengu gjithë mund, do mund në shtokë. Mu së pa këtë më ka thonë që ashtu. Jo, jo, i shola se ka pasë. Po bëja i gojë dhe. Po të ati, që ke bodi që ka ma të kushtush më ndurat? Po në ati, ja kom ble një orë, një Breitling. Ko që ndurat ku ka? Po, pëlqenë si firmë, kështu që... Ja ke maru qepet? Po. Oke, e dashur, po isho edhe disa fotografi tjera profesionale që ku pas kohë i bën, këto të fundit po më duke t'i ke bo me Vetonin, apo? Po, me Vetonin, kanë qenë fotografi shumë pëlqyme. Edhe i kam përdor mjaft, me thonë drejten, këto foto, në për flajera, në për... Kanë kry punë, po më duke t'pak edhe kemi të pru me këtu. Tash, po më duke t'ka arë koha për treja? Po, veç i kam bo tjerat, edhe ndoshta këto dit do t'i postaj. Okej, për fond për du me full pak edhe për pjesën e miqësis, ata që e diskutum në filem edhe atë kodin shoshrore dhe atë miqësin pahile kisha me qujtë cilën e di që e kite dhe të njëtën e merë prej kolegve tu, prej miqëve tu, sepse mundem me thonë këto me qenë se të një personalisht sinceriteti jote dhe dashnia që ju japë njerëzve reflektuat me një herë që është pahile, kështu që edhe ata e kom pa që ta këthejnë me pëtë njëtër mënyrë. Edhe soher ju shosi atë natë për zhamullerën e fundit që u takum në hapje të lokalit medës. Po, në shishëtër. Në Shade Lounge, e pa të emrejnë, t'ja bojmë kështu të një përshëndetje. E pa është ishit në ledhe dhe ndaja si që ato pëm duket me nëzë i pritni, po që shtrala jonë, so që vish duhet naj që si ne jeme qëllu. Pa ishë qërzotit që bojnë qëto neja dhe knoqëm edhe na ka njëherë. është knacije veçantë në monë, nuk është që na i petrasti shumë me u taku krejt kolegë, gjithmonë punë, dëzantë në për
angazhimet ndryshme. Kështu që është për një knaci e mirë kur takohemi krej, domthonë, jo vetëm me këngëtar, po takohemi domthonë me moderatore, me lloj-lloj njerëz që nifemi. Edhe është knaci e veçantë se kënaqem domthonë. Tu pi, tu po mohabet, tu tregu diçka çka ka ndodhur. Këneki, tash unë s'po të më veçu, kështu si më thon këneki mikun më të mirë, po me kë mundesh me diskutu më gjërsisht më tema, më thon që për pas muzikë, me gjithë e di që folni edhe tema tjera dhe familjare dhe gjithçka, po me kë kështu e ke pak më të hapun muhabetin prej kolegëve. Nuk e di, kështu kam mjaft kolegë që ke muhabet të mirë, edhe kënaqshme shumë, edhe jem kështu tamam pa dorëza, pa rezerva, kvejt. Pa rezerva. E kisha vequ Ermalin, për shkak se nuk e di, kur takohem ja nisim muhabetit aty ku e kemi këput edhe. Veç vazhdojnë më ndaj. Edhe Marianën. Shkurtën e kam mjaft shoqet mirë, kem punu shumë vite bashkë edhe nuk e di. Sikur me ty që tash harrojmë qajmë të bojë, për çka kem shku të kesh. Se na vla Salion, cilin e respektoj, kam respekt veçant. Edhe plot e për plot tjerë. Po, mës të ty mbetet hatri. Jo, mës të mbetet hatri. A Gjën Sabre, cilin e du shumë. Edhe nuk e di. Domon, kur ta komi, kënaqemi edhe mirë i shkon kur të na thrasin, dikur mos më na thirr bashkë se nuk e dija mua me kry punën. Çish dohet. Po mesim është të bëjmë atë. Mesim të kënaq për vetë dhe e harrojmë kështu për çaj na shku. E dashur, çka do të ketë gjatë muajit gosht ose gjatë tyre ditëve të mbetur në atë korrikut, ku kemi qenë më tepër, a je bogati, si që kesh, që ka fit për i tutesh më shumë ti? Paj, i tut na do me thonë në veç Zotit edhe shëndetit. Planet e Zotit nuk i di, mirë po sa i përket shëndetit i parapri me konë mirë, kështu që shpresoj me pak fat me konë shnash e mirë. Jëm kështu të një tip, kësha thonë vetës, jëm energjike. Jëm energjike dhe kur nuk e mënoj që diçka më gjenë mu, nuk e di. Ani që shdo është ma mirë, mës me e kojë, jam qasi tipi, nuk e di, nuk e bëj shumë të madhe, kur gjofen edhe. Dëmone vetëmi është që ajo, që i frigona, shëndetit edhe Zotit. Kemi pas ma shumë mramje në për lokale, apo ma shumë ma një? I kemi ndo, mramjet edhe dosma, edhe festat e ndryshme familjare, i kemi bo kështot një... Një farë kombinimi. Edhe sigurisht që do t'jen kjo deri në, pëse ka mesi shtatore, ta? Kjo ma intenzivja, sepse koko pas kohë. Do më thonë po, deri ka fundi gushtet, janë, ma ndi edhe shtatore disa pak, disa dosma që kanë bitë. Shqyër Zotit tash kanë fillu, pe zgjerojnë pak sezonen, edhe për njeve shumë ma letë, edhe gjithmon me ndoj se dosma dhe shtatorit, edhe qërshorit janë ma të freskë ta. Ma jënë të pushu shumë njerëzit, në korek e në gusht. Për arsye se dëmonë mësafirt, fillemisht janë ma të shlodhën për rinë. Në vërtit. Sezonën e verës, ndoshta njerëzit pak edhe lodhën të qenë tëftumë prej një venë, një venë tjetëre. Gutën që atë kohë që i kanë orë, dëmonë, kësë dëmës njerëz që i kanë orë për diasporës, gutën me shvizu kohën, ditë që i kanë betë këto, të ngane për lokalit natës e gjithkon. Sigurisht pak lodhën. Lodhë tështë. Lodhë tështë krejnë atje. E da shumë për fund, apo ma kënën refrenin e një kongë, si lësë dushte. A kina një në mështu një me që të kënojtë zemrën një kongë? Një konga? Po. Se di, në shtashtashtë që më të knushëm, asë njësë për më pëlqenë. Jo, jo. Nuk e di, ka kongë, nuk e di. Kërësisht ma shumë pëlqenë baladat, përshka këse nuk e di, ndoshta mas gjithë asoj muzike, dyqysh pëshën edhe shpirti me një kongë pak ma qitë. Kështu që nuk e di, i preferoj pak ma shumë baladat, natyrë. A kështë mujt një refrend shumë të shkurt në një nësë, cilës do që pëtë bjenë mendë që tash? Hajtë, për jau kënej këtë kongë në smunde me undo. Hajtë. Jo, prej e tes munde me unda,
Kisha vdek, ty mos me t'pa, dije që si hapi syt, pos më thiri zani yt, prej i tes munde me unda. Kisha vdek, ty mos me t'pa, dije që si hapi syt, pos më thiri zani yt. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që erdhe, u bo e di një kohë e gjatë që erdhe dhe Adoni. Faleminderit regjia. Ska pas ditë që s'ma ke thy, s'muj me mbajti në ti, unë me ty. E pranoj që fajtor i shon dhe i til kam. E dashur, shumë faleminderit që gjithë e ku sonte me qenë në emision timin edhe pas një ku e ko gjatë gjatë u pomë edhe bënë mua betë. Faleminderit të njerë Bleruna shumë për hapsinën që ke kriju për mu, për me folë pak për vetën, pak për projektet, edhe pak në ndryshu kështu prej rutinës me shumë knaci edhe të presë. Me të spojluj me u bo qatë gjatë më për herën tjetër. Nështë ta kur të kryhën këto obligimet e verës në sezon qëtatore. Faleminderit edhe një herë. Gjithëse, faleminderit shumë.